S'mahet men. Nuk mahet men, o bir. Po ça po ziheshit jashtë? Po lëvizjet, apo ishe me Eglin? Me Eglin po zihesha. Për çfarë? E në gjë stisur? Jo, më zemër, po qëndrimi, më qëndrimi. Kush u zu? U zune ti? U zuna unë me Eglin, po. A, thash se Gjesti me Eglin. Jo, unë me Eglin. Ça qëndrimi? Ndaj atij, mo. Pastaj e tha për sy e për faqe, tha ky është palaço, tha. Tha Egli për Gjestin, më thash, më thuj me karrel, kallzoj se kush je, i bie që ti je super palaço. Pse i tha je palaço? Po i thash unë qëndrimin se ti kur ke ardhur në fillim ke thënë, o po, familja ime si është ndje, ka sjell vetë familjen. Po pikërisht pra. Që i kam bon familjes time si është ndje familja ime, o vajzë. Thash sot unë Egli nuk ka ndryshu. Ti s'ke ndryshu moj vajzë. A e thash sot më parë? Sepse pas 5 po, ditësh të dole në origjinë. Si që ishe para se të dilje? Ku është qëndrimi jot? Ku Jo, është se të karakteri tregoj jot? Ku është qëndrimin. respekti Do që vi ke ndaj moment familjes dhe ndaj gjendjes që s'do të do bëhem prapë përfundoj? bashkë. Do vi moment s'ka çfarë të bëjmë. Do vi moment. Se shoh zemra atë me thonë drejtën e shoh shpejt e shoh jashtë atë. Kë? Eglin. S'ka zemra ime nuk ka si gjo imagjino ka fut edhe ndjenjat në lojë si Laerti ka fut ndjenjat në lojë gjasme I ka e fut, djalë pra, i po ka ku e fut. don o Rozi po le mos ja fut kot mos unë jam çun vetëm e kam pa lloj lloj situatash e kam kalu lloj lloj situatash është ndryshe kur një femër do një djalë. Ku e di unë o vlla se Po s'mund të futesh tjetër në lëkurë tash. Zemra ime s'do mu fut tjetër gjë po mos më thuaj se s'e din. Po e di ça më vjen siklet mua o, o jo s'do ta them tani troç fare. Mua kjo thotë, po mi bi me, me s'du me përzi më fare me ato të dy. Po tani e di ça ndodh ndodh një gjë tjetër. Kjo Aman se as as kupton ne ja kemi dhënë gjithë rëndësinë. Ne, Ne ja kemi dhënë gjithë rëndësinë. Larg mos ja fut këtë më e du thot këtë lloj.